Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah në falënderojmë atë madhrim për ti ndihmë dhe falë, kërkojmë salavatet dhe selamet për nga merit sallallahu alaihi wasallam ja dërgoj. Në këtë sofër të sifirit që vesh dal nga dal ky Ramazan, ky mysafir i bekuar dhe i nderuar për na ik, po të përkujtoj i nderuar i vla, e nderuar a motër, aktivitetin e arshëm. Dhe tjetë aktiviteti e arshëm me titull Bëru Haxhi, o musliman, o agjerues. Se vetëm agjerimi po përfundon dhe mas muajit Ramazan vjen muaj Shawal, mas Shawalit vjen muaj Dhilqade dhe mas muajit Dhilqade vjen muaj Dhilhijje, që është muaj i Haxhit. Do nëse Allahu të ka ndihmu e ke kalu këtë muaj të bekuat Ramazani si është më mirë, me agjerim të ditës, falin e pesë kohët e namazit, me namaznate, ke dhënë zekatin, dhe do të i ke përmbyll katër shtyllat e parat e islamit, shahadetin, namazin, agjerimin, zekatin. Të kam vetë edhe haxhi. Në muaj që i ki i parateje, janë haxhi, andaj, mosu nalë prej aksioneve tuja. E përfundohen një aksion, vazhdo aksionin tjetër, për të cilin aksion pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, vazhdon me të ardhë e mira, mëshira, falja, shpëblimi, men haxhi wa lam yarfuth wa lam yafsuk raja min haxhi ka yawmin waladathu ummuhu, kush e bën një haxhi dhe nuk fol fjalë dyta dhe nuk bën gjunahe, kthehet nga haxhi i pastër për gjunave si atë ditë që të ka lindë nana. I lahet e gjunahet në Ramazan, vazhdove me Shawalin, pastaj vazhdon edhe me haxhin, dhe kështu Allahu të jep mundësi të pastrimit për gjunahave, të jep mundësi të fitosh nga mëshira e tij dhe të fitosh bereqetit Allahu subhanahu wa taala. Vazhdon në aktivitetet e vazhdueshme, në aksionet e pastërshme për më afru të Allahu subhanahu wa taala, se afrimi te Zoti është proces që nuk ndalet përderisa jemi gjallë. Allahu na lutim që vazhdimisht na ndihmon në këtë rrugë, na përkrah dhe të na çel këtë udh derisa takohemi me te Zoti është shpëlbim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك